Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në ekranin e Report TV, ku si çdo ditë dhe ditën e sotme do të jemi rreth një orë në transmetim dhe redaksia e emisionit Pa Gjurmë do të vazhdojë ditën e sotme me historinë e një 18 vjeçare nga Lushnja me emrin Angela, e cila vetëm përpara 24 orëve ka qenë në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe ka treguar dramën e jetës së saj, kur ai ishte vetëm 13 vjeç, u abuzua seksualisht nga burri i hallës, një histori që na ka prekur të gjithëve. Ajo do të jetë sërish me mua sot në studio për të vazhduar me rrëfimin e saj, pasi të tjera thik janë ngulur, le të themi, në zemrën e kësaj vajze, kur ajo ishte vetëm 15 vjeç dhe u dashurua me një djalë në Greqi, por ajo dashuri e çoi në një rrugë të gabuar dhe sërish ajo ra pre abuzimeve seksuale. Për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur, çfarë ndodhi përpara 24 orëve në studion e emisionit Pa Gjurmë, unë dua të prezantoj një material, momentin kur Angela ju drejtua redaksisë e emisionit Pa Gjurmë me një letër dhe momentet, le të themi, më delikate dhe të dhimbshme, kur ajo rrëfeu live në studion e emisionit Pa Gjurmë. E ndjekim këtë material dhe rikthehemi. Një histori e rëndë ka dalë në dritë nga qyteti i Lushnjës. Një 18 vjeçare ka vendosur të flasë publikisht për një periudhë të errët të jetës së saj, duke rrëfyer se është abuzuar për vite me radhë nga bashkëshorti i hallës. Letra e saj u lexuan në studio nga moderatorja Odeta Dume, ku e reja tregon se çdo gjë nisi kur ishte vetëm 13 vjeçe. Kur isha 13 vjeç, jetoja në fshatin Verja të Greqisë. Shkoja në shkollë bashkë me vajzat e hallës dhe babai i tyre na merrte çdo ditë. Askush nuk dyshonte. Ndodhi diçka që nuk duhet i ndodhte kurrë një fëmije. Diçka që më rrëmbeu pafajsinë, më theu besimin dhe më mësoi frikën shumë herët. Nuk fola. Heshta. Sipas dëshmisë, momentet e abuzimit ndodhin sa herë që halla largoi nga banesa për në punë. Për vite me radhë 18 vjeçarja thotë se jetoi në heshtje dhe në frikë, pa guxuar t'i tregonte familjes për atë që po përjetonte. Erdhi burri hallës, në që shkoja unë te gosët e atit, lodhshim, e në ky vjen dhe në më kap, nuk e kuptoj fare. Tentoj apo abuzoj me ju? Abuzoj. I ke qenë vetme në shtëpi atë ditë? Po. Kjo ngjarje ka ndodhur në shtëpinë tuaj apo të shtëpia e hallës? Te shtëpia e hallës ndodhte kur ikte halla. Po vajzat e hallës në momente kur kishin dalë me shoqjet e tyre. Dhe unë arrija me gosën e vogël. Me thonte mos i thuj jo mamit e ne babit në që do të vrasi. Ngjarja sipas saj u zbuluar kur vllai e kapi në flagrancë brenda shtëpisë. Pas këtij momenti, ajo vendosi të tregojë çdo gjë. Si e zbuloi nëna dhe babai? Nga letra kishte shkruar që vllai i vogël arriti të shikonte diçka, të kuptonte diçka, këto sjellje jo të ishme dhe i tha nënës dhe babait. Futet mrena shtëpi, e ky ja ul direkt te kultuku, se kishim te salloni. Pra, se shumë e rëndë, ai po abuzonte me ty në sallon dhe vllai ka hyrë dhe e ka parë veprimin. Po. Dhe vllai me njëri ka thënë nënës dhe babait. Po. U bë denoncimi në polici? U bë. Dhe akoma jemi në gjyq. Por nuk u mor asnjë mas ndaj burrit të hallës nga policia greke? Asnjë mas. Ai është i lirë? Po. Në këto 5 vite ju i keni shkputur marrëdhëniet, besoj, me hallën dhe burrin e hallës. Nuk keni asnjë kontakt? Asnjë kontakt. Ty mrena, kaq do. Në një moment të vështirë të jetës, ajo pranon se u përfshi edhe në përdorimin e lëndëve narkotike, por sot deklaron se ka arritur të dalë nga kjo situatë pa mbështetjes së prindërve dhe familjes së ngushtë. Në studio jurisja Nexhi Beshiri komentoi aspektin ligjor të rastit, duke theksuar rëndësinë e denoncimit të rasteve të abuzimit dhe mbrojtjes së të miturve nga institucionet përkatëse. Sot, kjo 18 vjeçare kërkon drejtësi dhe distancim të plot nga personi që akuzon për abuzim, duke dërguar një mesazh të qartë për të gjithë të rinj që mund të ndodhin në situata të ngjashme, se heshtja nuk është zgjidhje.
Kjo është historia e Angjelës, e cila rrëfeu ditën e djeshme në studion e emisionit Pa Gjurmë. Ajo ndodhe sërish me mua në studio dhe dua ta përshëndes. Përshëndetje zemër dhe mirë se erdhe. Dhe sot kemi sërish në program juristen Nexhi Beqiri. Nexhi, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, Audita. Ne do të vazhdojmë sot pjesën tjetër të historisë së Angjelës, një tjetër dhimbje që ajo do rrëfej, dhe uroj që Angjela ditën e djeshme kur ke shkuar në shtëpi të kesh qenë mirë, të kesh qenë e qetë, sepse e di që rrëfimi që bëre dje në studio të ka ngarkuar nga ana emocionale dhe dua që edhe sot ti të jesh e qetë dhe mos të ngarkohesh me çdo lloj pyetje që mund të bëj unë apo dhe juristja Nexhi Beqiri. E dashur Angjela, do vazhdojmë bashkë intervistën. Pas atij abuzimi që ndodhi nga burri i hallës, ti vazhdove me nënën dhe babain tënd, ata të qëndruan pranë, u rrite, shkove 15 vjeç dhe u dashurove me një djalë. Mund të ma tregosh këtë histori, si e njohë këtë djalë? Ishte shqiptar që dhe ai jetonte në shtetin grek, me familjen e tij, po? Me lajs në Rrjetet sociale? Jo rrjetet sociale. Me njofi mami. A ka qenë mami ajo që të njofi? Po. Një martesë të hershme nëna juaj që ka menduar në atë kohë që të martonte vetëm 15 vjeç, ku vetëm përpara 2 viteve në jetën tënde kishte ndodhur diçka jo fort e mirë. Në atë kohë dëshiroje ti të njihje një djalë? Në ato me thonë realitetin, po. Dëshiroje. Nëna ta prezantoi këtë djalë. Po. Çfarë ndodhi më pas? A i jetonte po në Verja? Jo në Verje, në Selanik. Në Selanik të Greqisë, po? Dhe pastaj bët fejes, u fejove? Jo, nuk po më fejes, jo. Ti është në njohje. Po. Ti dilje me këtë djalë, shoqëroheshe me këtë djalë. Po. Por kur e niste ti bashkëtesën me këtë djalë? Që shkove të shtëpia e tij për të jetuar? Qyt një nartë me datë... Jo, pas sa kohë nga njohja? Apo sa u njove me njerë niste bashkëtesën? Jo sa u njohëm. Nejtë në janar të 2024 i ka... Sa muaj qëndrove me të? Dhe pastaj shkove të... 8-9 muaj. 8-9 muaj ti u frekuentove, dilje me këtë djalë, le të themi, dhe pas 9 muajve vendose të shkoj të shtëpia e tij, të bashkëtoje. Ti shkove në Selanik dhe jetove vetëm me djalin në fjalë, apo edhe me prindrit e tij? Dhe me prindrit e tij. Dhe me prindrit e tij. Le të themi, u bë një martesë jo ligjore, por që ti u bëre nuse në atë shtëpi. Po. Si ka qenë jetesa juaj, le të themi, me djalin që fillove ta dashuroje, me nënën dhe babain e tij? Me nënën dhe babain e tij 7 muaj, mirë qenë. Pastaj, kote, sa kaloshin kohët, pastaj bëshin më vështira. Pse? Me çante me lyp lek dhe drog. Kush të dërgonte të lypje dhe të shisje drog? Po, e oma e tij. Dhe çurni. Pra le të themi, djali që ti dashuroje dhe nëna e tij të shfrytëzonin që të dilje në rrugë dhe të shisje drog. E ke bërë këtë gjë? Po, e kam bërë shumë herë. Në Selanik? Po. Por prindit e tu i njoftove, nënën tënde, babain, që ata nuk të kishin marrë si nuse, po të shfrytëzonin për të tjera gjëra në Selanik? Nuk i thoja ai gjë. Pse? Më thash me mip të lek. E doje ti atë djalë? Jo. Nuk e doje? Por ai të donte ty? Ai po. Por kur ti nuk e doje atë djalë, pse rrije në atë shtëpi? Nuk e di. Se ne gjë është një gabimi i prindërve që, le të themi, nga përgjigjet kuptohet Angjela, nuk e di pse rria atje, nuk e doja,
Nëna më prezantoi, ata më shfrytëzuan. E para njërë që nëna ka bërë një gabim të madh, që vajza 16 vjeçe ka menduar që, domethënë, ta martoj, se ajo, domethënë, pavarësisht se nuk ka bërë martesë ligjore, ka menduar se ato hallet që ka përjetuar vajza, domethënë që nga 13 deri në 16, mendonte se do t'i zgjidhte tani duke i gjetur një njeri me të cilën ju, apo jo, Angela, do të rahatoheshit, ose do bënit një familje. Të ndodhin këto gjëra në vitin 2024-2025, më duket pak çudi. Pse? Se mama jote do ishte 100.000 herë më e qetë sot, që se ti vazhdonje akoma, ose shkolloshe, ose gradualisht një kurs kualifikimi, një profesion, dhe të bësh e zonja vetes. Zgjedhje të tilla i kam pas bërë më përpara, sepse vajzat ishin një fshat të largët dhe mendoheshe se nuk kishte shumë perspektivë që të gjente një vend pune, që të bëheshe me leg vajza, kualifikohesh dhe pastaj ishte një grua, mama, se thua dinjitoze për të rritur fëmijët e vet, për patur familje. Kështu që ky ka qenë një gabim, pavarësisht se unë mendoj që mamaja është nisur me idenë që t'ju rahatoj juve, të gjeni dikë, duke menduar se ndoshta duke patur një plag do t'ishte e vështirë kjo njohje. E qartë. Domethënë për këtë është bërë. Pa e kuptuar që e ka dëmtuar vajzën. Më vjen, domethënë, duket që është sinqert kur thotë që unë kam detur thjesht, dhe ndoshta kjo ka qenë arsye, thjesht që kishe ca lek në dorë ti vetë. Po nuk e ke dashur ndonjëra të njeri. Tani, ne kështu në për studio flasim shumë bukur. Edhe themi për shembull që po pse ke ndetur, kishe ikur e tjerë, kjo duhet bërë. Por jo të gjithë e bëjnë këtë gjë. Pra, siç nuk e ka bërë Angela. Ta mendosh që Angela në atë kohë që i ka ndodhur, në atë kohë, flasim për vitin që shkoi. Po, pse nuk ka guxuar të iki? Ja le ta thoj vetë më mirë. Mos rrim të arsytojmë neve kur e kemi. E mendoje që të ikje nga ajo shtëpi dhe mos rrije më? Duke ditur që djali nuk e doje? Në gusht në duke se që. Po? Në gusht i ka e herë, Dhe ndalemi këtu, sepse kur ti more guximin që të ikje nga ajo shtëpi, sepse djali në fjalë nuk e dashuroje dhe e kuptove që ata po të shfrytëzonin dhe pse ti kishe disa lek në duar dhe ato para të duheshin dhe për të mirë apo po të keq, sot pa para nuk i asgjë, por kur para fitohen në mënyra jo të lishme, rrezikon shumë, rrezikon dhe burgun. Ti u kënaqe me ato pak para që fitoje nga shitja e drogës. Pa. Dhe gushtin e këtij viti mendove të largoheshe. Pa. Çfarë ndodhi? Si u largove ti, sepse u shpalle e zhdukur dhe imazhin tënd unë e kam parë në mediat greke, në televizionet greke, ku ti kërkoheshe gushtin e vitit kaluar, Angela, shqiptarja 17 vjeçare e humbur në Selanik dhe policia greke të kërkonte. Mund të na i tregosh, sot të kam në studio, çfarë ndodhi atë ditë? Si ike ti nga shtëpia dhe si humbe? Ika dola në Selaniku dhe nuk di si ta them. Ka qenë një periudhë që ti u bëre dhe përdoruse lëndëve narkotike. Pra, ti nise të bësh e përdoruse lëndëve narkotike janarin e vitit kaluar, kur shkove nuse në atë shtëpi, dhe gushtin kur ti vendose të largoheshe, ishe një vajzë që përdorje dhe pije lëndë narkotike. Më lejon të pyes, çfarë pije konkretisht? Ashash. Deri tek ashashi? Po. Dhe alkool. Ke pirë dhe alkool? Po. Mirë, bëjmë një shkëputje. Bëjmë një shkëputje në këto momente për të kaluar, sepse historia është vërtet e rëndë dhe do mundohem të jemi kujdesshme në këtë transmetim me këtë 18 vjeçare, pasi përballë e shikoj imazhin e saj, sytë e saj dhe dhimbjen që ka përjetuar dhe vazhdon të përjetojë edhe sot e kësaj dite. Do shkëputemi për një këshill mjekësore dhe rikthehemi sërish bashkë live.
Mirë, jemi rikthyer në studio dashur miq dhe ditën e sotme po flasim për historinë e kësaj 18 vjeçare e cila po tregon padorashka gjithë atë që ka përjetuar dhe duke që situata e saj është e rënduar, uroj që zëri saj të dëgjohet, të marrë ndihmën e mjaftueshme le të themi dhe nga psikologët në qytetin e Lushnjës ku ajo jeton dhe unë ta premtoj e dashur Angela që ne do bëjmë të pamundurën për të ndihmuar edhe në ditët në vijim. Angela, e lam bisedën bashk gushtin e vitit kaluar. Ti vendose të ikje nga djali dhe shtëpia e ti. Ike dole jashtë qytetit të Selanikut? Po. Çfarë ndodhi? Në atë moment... Ke qenë e droguar? Po. Me ipshin shumë drogë, nuk më thoshin dhe ikesh këtu, ku të muna. Ata persona që ti u bashkove, le themi personat e rrugëve, persona që janë të droguar dhe rrinë në rrugë dhe gjendja e tyre është e mjerueshme, ti u bashkove atyre personave dhe vazhdove le themi atë udhëtimin e errët me këta persona. I njihje? Jo, nuk i njeh. Ti rrije me këta persona? Po. Dhe dita jote si ishte? Shumë keq. Flinit jashtë apo kishit një shtëpi? Flinim jashtë. Ku i gjenit parat për të bler drogën, për të bler ushqim, ujë? Kush të ndihmoi ty në atë kohë? I kërkoja lek sa në këte, në për njerëzit. Po? E në ipshin, në një 80 leta, një euro. Nuk e mendoje që të ktheheshe tek nëna dhe te babai, të vije në verja të Greqisë dhe mos të rrije në rrugë, apo në atë kohë nuk arsyetoje dot dhe nuk dije se ku ishe? Nuk arsyetoje dot, nuk e di se ku ishja. E në s'kisha as telefon me vete. Djali që ti jetoje, njoftoi nënën dhe babain tënd që ti kishe ikur dhe ishe e humbur. Po. Dhe me njëherë, nëna dhe babai njoftuan polici dhe policia po të kërkonte, ku ata kërkuan dhe ndihmën e mediave greke që të gjendeshe. Po. Por çfarë ndodhi? Sepse ajo që të lëndon më shumë në këtë histori është që fatkeqësisht një vajzë e re i bashkohet një grupi personave të droguar në një udhëtim të errët dhe ti u abuzove për herë të dytë? Po. Kush abuzoi për herë të dytë ndaj jush? Nuk e mbaj mend. Kur themi nuk e mbaj mend, kanë qenë shumë persona? Po. Në grup ata kanë abuzuar me ty? Po. Dhe kjo situata e rrugës, sa zgjati me ty? I javë. Policia të gjeti? Po. Si arriti policia që të vinte pikërisht te gjurmët e tua? Ti ku ishe në ato moment kur policia erdhi dhe të mori? Në Katerinë. Në Katerinë të Greqisë? Po. Pra, nga Selaniku, ti kishe përfunduar në Katerinë? Po. Dhe ishe në situatë rruge? Ishte policia që erdhi në atë zonat të lagje ku ti jetoje? Ka në policia të në Katerinë dhe me kërkun të dhenat, ke pashaport ose taftotita, me vete jo nuk kam thash, nuk kam asio me vete. Dhe pastaj... Ti i the emrin, bi emrin? Emër Faso i thash. Pra, ti nuk i tërgove të policisë të vërtetën se si e kishe emrin tënd, po i dhe një emër të rem. Po. Po? Dhe pastaj më tregu një foto e një fëte jo i thash. Dhe ajo, në ato foto kush ishte? Una. Dhe nuk e një thash për të me lënë qetë. Dhe pastaj në ato momentën pa policia në që po kërësisja me vrap. Ju mundove t'i shpëtoj policisë.
Po. Pra, kur ata të treguan foton që ishe ti e mohove që nuk e njeh, dhe mendove që ti shpëtoi policisë ti ikje me vrap. Po. Ata të kapën. Po, më kapën pastaj. Më tha, hajde këtu se nuk dhe të bëjmë gjatha, veç e më thuj pse ke iku në shtëpia dhe dhe shkojmë pak të policia si i përtha. Në polici tregove gjithçka që po e tregon sot në këtë studio? Po, po. Gjitha. A u arrit që ata persona që abuzuan ndaj jush të identifikoheshin nga policia dhe të ndaloheshin? Po. U arrit. Po. Ishin ata persona që ti ndëjte një javë me ta. Po. Në atë moment ti nuk kuptoje asgjë çfarë po ndodhte me trupin tënd? Asgjë. Ju vetëm konsumonit lëndë narkotike, Po. abuzime në grup dhe rrinit në rrugë. Po. A kishte vajza të tjera në këtë grup? Më duke se kishte, nuk e maj men shumë mirë. Për rreth sa veta keni qenë? 5-6 veta. Të gjithë të droguar. Po. Shumë e rëndë, kjo është situatë. Film amerikan. Film është jeta e saj. Po, edhe do më thonë, gjatë gjithë kohës që ju po flisni, unë e kujtoj gjithë filmin, edhe shpikërisht kështu. Ato rinë grupe, që rinë në rrugë, ose rinë në banesa të braktisura, sigurojnë lekë kështu duke, do më thonë, duke kërkuar tjerve. Më vjen shumë keq që ke kaluar këtë histori. Nuk e di se si, do më thonë, ose se si mund të kuptojnë më qartë djemë dhe vajza të rinj, që dhe në Shqipëri janë bërë një problem shumë i madh, se çdo të thotë që të marrësh lëndë narkotike në një moshë 15, 16, 17, dhe çfarë dëmi i madh i krijohet trurit derisa arrin atje sa nuk e kupton se ku po shkon, pse duhet të rish pikërisht me ata njerëz që janë në atë rrugë që mund të përfundosh në ato raste, ke shpëtuar se zakonisht ndodhin dhe krimi deri dhe me fatale, deri dhe me vrasje e tjerë, se jenë situatë rrugë. Nuk është një gjë, si thua, e lehtë të dalësh nga kjo situatë. Policia ka bërë shumë mirë që, domethënë, në kohën e dur, pas zgjatur shumë ajo situatë, që t'ju marrë në mbrojtje. Nuk e di, ndoshta do të flasësh vetë se si, domethënë, ndodhi historia më mbrapa, por ke qenë me fat që kjo situatë rrugë ka zgjatur vetëm një javë. Dhe jo më shumë, edhe s'është jo fatale. më shumë, edhe nuk është se, si thua, ju, Odeta, po i thoshnit jo abuzime tjera, ashtu janë ato lloj shoqërie. Ato fillojnë vjedhje. Ajo jeta e errët që ata bëjnë. Po, ato grupe të rinjve që marrin lëndë narkotike, dhe sidomos kur janë në një moshë të re, se ndryshe kur e marrin kur janë 35-40, po kur e marrin plasën duke thënë mjekët në për televizione, që është shumë e dëmshme kur e marrin në moshën 12, 13, 17. Kemi patur këtu rastin që një 12 vjeçari, apo e bashkë kemi qenë në emision, që është kthyer ai një fëmijë rrugë, edhe që tani e përdorin grupet të caktuara për të vjedhur në qytetin e Tiranës, dhe pastaj i merrnin dhe rrobat e trupit asnjëherë nuk i kishte të njëjta, sepse shkonte me një palë, ja merrnin, ja rrëmbenin, e përdorin dhe tjera me radhë. Kështu që nuk e di se si vajti më vonë kjo gjë. Por do na i rrëfej gjithë historinë ditën e sotme, por do bëjmë një shkëputje edhe ne për të mbledhur veten kur dëgjon drama të tilla, është e vështirë dhe për ne si gazetar. Kalojmë në reklama dhe rikthehemi sërish bashkë. Mirë, jemi rikthyer në studio dashur miq dhe e dashur Angela, pasi policia aty të shpëtoi, të dorëzoi në familje. Po. Le të themi nëna dhe babai ishin ata që qëndruan afër teje. Sot i ke ardhur në Shqipëri, ke prafërsisht një muaj që ke ardhur në Shqipëri, dhe kjo është gjëja më e mirë që pritit kanë bërë për të shkëputur nga një realitet i hidhur që ti jetove në Verja, në Selanik apo në Katerinë të Greqisë. Po. Si ndihesh sot në Shqipëri? Sot në Shqipëri më mirë ndihem.
janë njerëzit e nënës dhe babaj që kujdesen për ty. Do të kemi dhe nënën tuaj pas pak në një lidhje telefonike, por kjo ishte, le themi, rruga më e mire dy prindërve, le themi fatkeq dhe me gabimet që bën vetë tek prindërimi, po ndonjëherë prindërimi nuk është një formulë që 1+1 bëjnë 2 dhe ta mësojmë dhe është e vështirë dhe prindërimi. Edhe pse ka kaluar, do më thënë, historia e mendimit njerëzor me shekuj, ne nuk kemi një libër që na thot, hape faqen e parë të thot që si do kesh marrëdhënien me bashkëshortin. Faqen e dytë si i ke me fëmijët. Jo, prandaj thuhet është një luftë. Është luftë me këto sfida që ka përjetuar, kjo vajzë që kemi sot në Sudje, ata prindrit e vetë, është një luftë që nuk ka kush i shpëton. Sepse ti nuk jeton dot i izoluar, je në një shoqëri të caktuar, ke nevoja fiziologjike, mendore, shpirtërore e tjerë, kështu që je njëri që do jetosh. Kështu që në këtë jetë ka dhe tilla. Po unë do doja ta thoshte diçka edhe më tepër për të influencuar të tjerë. Do ta mbyllim padyshim, por kemi nënën e vajzës, Anxhelës, zonjë Bukurie në një lidhje telefonike. Përshëndetje. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje. Në fakt është dita e dytë që ne zhvillojmë një emision me vajzën tuaj dhe jemi shokuar, e dashur Bukurie, me gjithë ngjarjen që Anxhela ka rrëfyer ditën e sotme në studion e emisionit Pa Gjurmë. Po, është e vërtet. Është e vërtet. Po thuaj se vajza gjatë gjithë kohës që ka qenë në Greqi, vazhdoi shkollën në largimin tonë në 2020, në korrik të 2020-ës, me virozat që qenë me koronavirus që ishte familja ndarë, i mora të 2 fëmijët, i kalova për në Greqi. Bukurie, e qartë se për shkak të kohës televizive, ndoshta nuk do të kem kohë që të na i tregosh dhe ti nga e para këtë histori, sepse vetë Anxhela na i rrëfeu jetën e saj, por ajo që do doja ditën e sotme të pyesja, vajza është siguruar në këtu në Shqipëri, padyshim që ti si nën je larg, nuk je afër saj dhe ke një mesazh për të shprehur ditën e sotme apo një kërkesë që t'i ofrohet ndihma vajzës tuaj, se jam e sigurt që zemra të dhem për Anxhelën. Po, është e vërtet. Një disfat që kam kaluar këtu nuk mund ta harroj kurrë. Nuk mund ta harroj kurrë sepse me ato që ka kaluar i me bi, si mund ta them, jam shumë e shokuar, nuk gjeta një mbështetje, nuk gjeta një kurajo që unë të vazhdoja përpara. Kam pas një gjyq me ish Kunatin. Po. Kunatin, burrin e... Ai që abuzoi për herë të parë ndaj vajzës tuaj në moshën 13 vjeçare. Po, dhe gjatë gjithë kësaj kohë, për 2 ditë rresht i kërkova Kunatës që të venim, të verifikonim gjërat që mos i merrnim nga pjesa ke fëmijët që mos i merret direkt të besush me këto fjalë. I thash, hajde ta ruajmë, ti shikojmë gjërat ne që jemi të rritur. Gjithmonë nuk më besonte, më nënvlerësonte për fjalët që i thoja, u detyrova 24 ore prita, më erdhi 2 herë në shtëpi me nerva, nuk munda të duroja më. Dhe pastaj ishte rruga më e shkurtër që unë s'kisha njëri tjetër, rruga më e shkurtër, u drejtova policisë. Rruga më e mirë, jo më e mirë, edhe rruga më e mirë. E qartë, e dashur Bukurie, ke një mesazh që do të përcjellësh ditën e sotme? Ndoshta ish, ajo kunata jote ngelet. Kunata, burri Kunatës, ke një mesazh për të përcjellë atyre? Ka një mesazh që duhet ndërgjegjësohet sepse është me 3 vajza vetë në shtëpi, duhet mendoj si për vajzat e veta, mos mendoj vetëm për fëmin tim, mendoj si për vajzat e veta, sepse unë të fëmijë e kam ndjekur dhe do ta ndjek gjatë gjithë kohës se më dhem shpirti për fëmijë, qysh i kam rrit, ama do di diçka që unë me këto gjyqje që kam vazhduar këtu, nuk ishte fitoj diçka për këto që du që fëmia ime të shkojë e drejta në vend, vetëm këtë kërkoj. Dhe do kesh dhe ndihmën tonë padyshim për Anxhelën, për t'i ofruar gjithë ndihmën e nevojshme që asaj i nevojitet, kështu që uroj të bëhet më mira për vajzën, të përshëndes e dashur Bukurie, sepse për shkak të kohës televizive më duhet ta mbyll telefonat dhe pse do doja që të kisha në studio dhe të flisja gjëre gjatë me ju, por do flasim dhe pas kujtave. Të përshëndes. Përshëndetje. Faleminderit. Mirë, kalojmë te prostatoli në këtë moment e dashur miq dhe rikthehemi në minutat e fundit.
Mirë, jemi rikthyer në minutat e fundit dhe e dashur Angela, sinqerisht më je dhimbësur me gjithë të histori që ke rrëfyer prej 2 ditësh në studion e emisionit Pa Gjurmë. Do na kesh në krah, do jesh shoqja jon më e mirë. Ne do të ndihmojmë në vendit ku jeton, ku njerëzit e nënës dhe babait të kanë strehuar, por dua të pyes për të dhënë një mesazh të fortë sot nga historia juaj për të gjitha bashkëmoshatarët e tuaj që mund të ndodhen në një situatë të tillë. Pse vendose të ike nga Greqia dhe të vije në Shqipëri dhe si arrite të largoheshe nga lëndët narkotike? Është një betejë dhe një luftë e fortë e këtyre njerëzve që janë përdorues. Ti si arrite? Unë me thonë drejtën i thash mamit edhe babit, dua që të shkoj disa ditë në Shqipëri, mos të rri më këtuja, jam mërzit. Sa i vend jep vetëm kujtime të këqija? Po. Dhe këto. Por nga momenti që ka ardhur në Shqipëri, ti nuk pi më, le të themi, ashash apo gjëra të tjera. Jo. Është një luftë që bën me veten? Po. Dhe mos guxo as tento që ti të shkosh prap në atë rrugë. Jo mos, ajo vetëni e ndjen që mund të jetë shkëputja përfundimtare kjo? Nga ato historitë e drogës? Po. Po. Edhe dyta, me që ka ardhur në vendin tënd, me gjyshen dhe me gjyshin, që janë njerëz shumë të shtrenjtë, për nipa dhe për mbesat. Me qënë se ka ardhur një komunitet që gjithsesi e një familjen tuaj. Ndoshta edhe për këtë muaj ke parë dhe se si është realiteti në Shqipëri. E mendon që do bosh hapa të rëndësishëm dhe do jesh në ngritje në Shqipëri, qoftë nga ana financiare, se mund të asigurosh atë me një punë të caktuar, ose të rifillosh shkollën, që ke lënë gjysmë, të integrohesh më shumë. Pra, çfarë ke menduar për të bërë këtu? Si e mendon jetën këtu në Shqipëri? Do jetë shumë më ndryshe nga ajo që ke bërë? Po. Si e mendoni? Atë mund thuash një gjë? Dua që të rikthehem në shkollë. Bravo. Dhe të bëj një kurs. Bravo. Dhe uroj më të mirat për ty. Unë të falenderoj që të pata në studio, ne do mbetemi bashkë në kontakt. Nuk dua të bëjmë pyetje në këto 2 ditë të kemi lënduar dhe të them më fal. Dhe një mesazh përmbyll se dua nga ty Nexhi për gjithë prindrit që e dëgjuan këtë histori, që mund të kenë gabuar prindrit e Angelës me Angelën, por si do të ruajmë fëmijët. E the bukur që nuk ka një formulë, por sa të kujdesshëm do të jemi. Mua çfarë e shoh të veçantë në këtë emision të sotëm dhe në këtë rast të sotëm, e para njerëz që po ta shikoni njerëzit dhe nga pamja e fytyrës, nga ekspresionet, nga gjitha, duket që nuk ka probleme me drogën. Domethënë ka një vështrim shumë të kthjellët, ka si thua një ngjyrë shumë të këndshme në fytyrë, një faqe ngjyrë roze e tjera, duket me shëndet mirë dhe unë i uroj që domethënë ajo të jetë një kapitull i mbyllur, edhe çfarë është tjetër shumë e rëndësishme, ti rikthehesh shkollës. Shkolla është avancim, është qytetërim, është që të jesh e zonja për veten tënde, që të mos biesh në kurthet që ke rënë. Kështu që shkolla është e domosdoshme, duhet ta gjesh një mënyrë që patjetër të kthehesh në shkollë. Po pse jo, edhe një kurs kualifikimi profesional, në mënyrë që pa vonuar të kesh një punë tënde, në mënyrë që të kesh dhe lekët e tua dhe të bësh zgjedhje ti vetë për jetën tënde. Jo dikush tjetër, qoftë dhe njeriu më i afërt. Ti je ti ajo që thuash po. Unë jam përgatitur tani për të bërë këtë gjë për jetën time, këtë dhe regjia më njofton që jemi drejt fundit. Edhe të fundit fare, nuk mund të iki pa e thënë këtë gjë, që ata njerëz që kanë mundësira ekonomike, ata njerëz që janë në pushtetin lokal, ata të mund të mendojnë dhe për rast të tilla, vajza apo djem, të cilët kanë gabuar në jetën e tyre, të mundet jenë në projekte të caktuara për të integruar shumë shpejt dhe ju gjithçka t'ja lëm gjyshit dhe gjyshes, apo mamas dhe babait të cilët punojnë për të ushqyer fëmijët e tyre, po të mundet shoqëria të angazhohet, se kjo është një fitore shumë herë më e madhe nga ata që vetëm, si thua, janë në kushte shumë të favorshme,
për të shkolluar apo për të integruar diku. Kështu që uroj ta kenë dëgjuar disa njerëz të mëndshëm dhe me zëmër të madhe për ta ndihmuar këtë vajzë. Të falenderoj Neci që të pata në studio, të falenderoj dashur Angela, kemi ardhur në fund edhe për sot, ju falenderoj që ndruat me mua, bashkë miru pafshim.